I vjet më shumë se 200 gram eksploziv të telekomanduar automjetit të prefektit të Vlorës, që ishte drejtuar në hyrjen e godinës së kryeministrisë. Gjithçka ka nisur pas një telefonate anonime në kryeministri, e cila duket se ka paralajmëruar se automjeti tip Peugeot me targë Tirane 50669 në pronësitë të Besnik Dervishit, që po hynte në oborrin e kryeministrisë, kishte të instaluar sasinë e eksplozivit. Ashtu si kurse njofton edhe Ministria e Brendshme, nga kontroli specializuar i ushtruar nga efektivet e gardës në hyrje të zonës e brendshme të kryeministrisë, është konstatuar se në pjesën e poshtme të automjetit ishte vendosur një objekt i dyshuar si sasi eksplozivi. Oficirët e gardës së Republikës i kërkuan drejtuesit e pasagjerit automjetit të largoheshin nga mjeti si dhe bën bllokimin e lëvizjes së mjeteve në hyrje të kryeministrisë. Menjëherë janë njoftuar shërbimet e specializuara të policisë së shtetit dhe njësia antieksploziv e reparti Renea si dhe prokuroria për krimet e rënda. Policia evakuoi më pas të gjithë personat rreth vendit të ngjarjes duke siguruar dhe perimetrin e nevojshëm për kryerjen e veprimeve nga ana ekspertëve antieksploziv. Nga veprimet e kryera nga njësia antieksploziv dhe kqyrja e detajuar e automjetit, është vërtetuar se në mjet ishte vendosur një sasi prej më shumë se 200 gramësh eksploziv C4, me të cilën ishin lidhur dy kapsola detonatore dhe një celular. Njësia antieksploziv në policinë e shtetit ka marrë të gjitha masat duke bërë neutralizimin e sasisë së eksplozivit, ashtu si kurse shfaqet edhe në këto pamje ku shihet shpërthimi komanduar. Më pas, gjenjë që nxjerr prej pjesës së poshtme të automjetit një objekt, i cili pas verifikimeve rezultoi të ishte eksplozivi telekomanduar. Ndërkaq grupi hetimor po vazhdon punën për sqarimin e plotë të rrethanave dhe motiveve të kësaj ngjarjeje.